Mirëmbrëma miq dhe mirë se vini në Fake Off me mua dhe Jane Bolin nga Durrësi. Mirëmbrëma dhe mirë se po na prisni në shtëpinë tuaj ashtu duke ulur këmkryq me ju. Sapo keni ngrënë apo jo? Po ka nga ata që edhe që janë vaktin e han tani. Këta që duan të shëndoshen si unë para vaktin e mazites. Të darkës. Ha, ç'kemi ndonjë lajm të ri na surprizë zoti? Lajme të reja kemi plot. Ha. Tiranën do ta ndezim, do ta ndezim. Flak. Do lamburi e gjitha. Ço do dal flamur noka me zjarr do djeg Tiranën? Jo. Po ç? E jo velie. Dalieri do i vesh flakën Tiranës. Ço po thua mosh zotri se ti? Do ta ndriçoj. E ndriçoj. Jo do ta ndriçoj, po e ndriçoj. S'po të marr vesh. Fol më rapur, shkoj qur çar, ç'a po? Ndezi dritat e Tiranës. Ah, dritat e Pemës së vitrinë. Po ti thua, ndezi drita thua kaq. Rezullon Tirana. Po diskutohet. Duket deri në Dubai duket. Duket, ha? Duket. Nga shtëpia shoh gjë po mirë. Ja, shikoj. Fillojmë numërimin mbrapsht. Gati? 10, 9, 8. 3, 2, 1. Gëzuar festa Tirana jonë. Mirësi, mbarësi dhe dashuri për gjithë familjen e qytetit tonë. Mirësi total, edhe më i drejtë do. Sa bukur duket. Ha sa bukur Tirana. Është djalë punëtor Lali Eri. Flet me vepra, nuk flet me fjalë. E, ti di. Po nuk duhet që ti ndesh baba gjyshi dritat apo? Ja. Ndesh Lali Eri. Ndesh gjithmon i pari i qytetit. A. A i ndezi. Më ndo vasë e ndezi baba gjyshi, se ne në ersek na ndezi baba gjyshi. Juve? Pa, ne e sjellim baba gjyshin. Ju s'keni pem fare, me. Ne s'kemi pem. Që pem keni? Ne e këpusim pemën ande nga gërmenji e vendosim i pemën të madhe. Originale, jo këshu... Ju s'keni njerëz më t'ju abijen dhe aty. Tjetër pun kjo. Për dhe repun, që ke këto? E, po pasi ndezi Lalieri dritat, na dha dhe një mesaj të gjithë ne shqiptarve. Të gjithë atyre që kanë zemër këtu. Ko është zemër? Këtu. Diku. Këtu. Në të majtë. Këte nga jemi ne. Ate që keni tepër në shpi, jepja një ati që s'ka. Keni një komshi të varfër, një komshi që s'ka asgjë. Ke për shembull ti a frigoriferi në shpi edhe ke gjellë tepër. Çoja ati komshiut atje? Ti ke gjellë tepër në shpi? Një pyetje kam unë. Çdo gjë që kemi tepër, çdo gjë që ke tepër në shtëpi, merre dhe çoja komshiut që s'ka. Ky komshiu pastaj ato që ka tepër ja kalon komshiut tjetër e kështu me radhë derisa të vëmë në katin e fundit. Po mirë, po sikur ti dalim gruas tepër të na japi te ndonjë komshi. Sa është ide e keqe kjo? Pse jo? Se ti më duket se do t'japin. Po, edhe ajo e ka burin tepër ja jep dikujt tjetër e kështu me radhë. Bëjmë një ndrim. O. Po. O. S'të pëlqen ti kjo si ide? U kujt diku mje po. Ku ti? Po te komshiu më zotri do t'jap. Komshiu dera për ball. Inshallah na jep tani para se të vinë afrikanët. Se para jep të një afrikan. Ti sigur jeton në Lezhë apo ti në Durrës? Hë, ka kosa të vinë deri në Durrës ata. Mirë, mirë, po, ku të thash? Dëgjojni mesazhin e Lalierit. Dua gjithashtu që këto festa të jenë plot me solidaritet, edhe plot me mirësi dhe plot me dashuri. Ndaj kërkesa që kam për secilin është, nëse keni pak më shumë ëmbëlsira, ndihmoni dikë që nuk ka. Nëse natën e vitit të ri, natën e Krishtlindjes gjatë festave, keni më shumë ushqime se që duhet, ndihmoni me një pjatë dikë që ka më shumë nevojë. Nëse keni mjaftueshëm pullover dhe bluza, jepini diçka dhe atij që ndoshta s'ka mundësi të festojë si gjithë tjerët. Është shumë e rëndësishme që këto festa të kenë dashuri pafund. Unë besoj sikur secili prej nesh ta mbaj ndezur atë dritën e mirë që ka këtu brenda dhe sa herë që zgjohet mëngjes bëj një pyetje vetes. Sot do zgjohem dhe do bëj mirë apo do bëj keq? Sot do inkurajoj njerëzit apo sot do merrem me llapet dhe do i shaj? Sot do çoj përpara punë të mira për familjen, për vendin, për qytetin apo do bëhem pengesë dikujt? Dhe shumë e rëndësishme që këtë dritë që ndezim sot ta mbajmë ndezur gjithë kohën e festave. Dëshim mirë për motivuesi. Shnjash i motivit, more. Ha? Shnjash, ja i ka bërë 2-3 libra. Po dhe vitin tjetër kështu si për fagjë. Si jo? 2022. Ndiz një dritën, tha. 2022, tha kërë, ndiz një dritën. Jo, e ke gabim. Shikoj. Nështë ta ke parë këtë 2023-shit. Shikoj. Ape një Romondi. Pytja me rëndësishme është,
A mund të ndezi se cili për nesh një drit ke zemra vet? Një drit që e bën pak më të mirë se ç'ishte këtë vit? Po pyetja më e rëndësishme është si ndizet drita brenda se cilit për nesh? Por pyetja është në fakt për triturit. Përveç se ndezim dritën e pemës, do ndezim edhe atë dritën që e ka se cili ke shpirtin. Jemi dakord. 2021, nuk ka mundësi. 2023. Lali Eri copy paste, nuk ka mundësi. Jo. I bëjnë këto me inteligencë artificiale, që është kjo? Ha? I bëjnë kjo inteligencë artificiale. Vit për vit, o do t'i ndezi dritën, o s'ka. Ore, rëndësi... E ne ka që ta bëjsh dhe mbindi. Po nuk ra korendi, nuk e ndezi dritën. Ore, Lalieri Mishës kishtë ndryshuar fjalimin, po Shqyr kishtë ndryshuar bluzën, se do nga kështë dalë pra me njëtën bluzën, do nga po njëtën kështë dalë, po ishë grisur. Po jo, moje, po ti se kupton, atë bluzën që nuk i bënte, ja dha komshiut. Ja dha komshiut. Pra ndaj kishte bluzë tjetër këtu. Ja holli me një bluzë, me një bluzë e ndezi lampën. E, po kishte nisur festa dhe në Peqin. E kishim bërë në qendër të qytetit, kishim vendosur një këshu gjel. Gjel? Po, gjel deti. Zbukurohet bukur gjeli. Gjeli është fantastik. Gjeli zbukurohet. Ja, shiko. Një madh gjeli se sa bredi. Topa ti ka vet, apo? E, ato topa do t'ja i gjeli. Edhe... Do ngele dhe dhe... Qik ndryqim do? Do, pa. Shumë e bukur. Ah. Është unike në botë. Po vetëm në Peqin festohet me gjel. Ja, me gjel. Vidiri, pa breth. Me gjel. Sa inovator janë, ma burë, bravo, bravo. Kini ide. Mi që s'kemi shu për vitri elefant, se do na i këshin bën aty. Pse jo, i bukur është dhe elefant, i është facielës. Po dhe gjeli. Gjeli? Po. Po mirë, do me thënë këtë vit në gjelave nuk do t'ja opresim kokën. Do jo, të mbajmë shusë jo si zbukurim. E bekoj presidenti. Kush e bekoja? Presidenti. Bajramja. Aha, bekoj gjelin. Do t'a provoni gjelin? Pa ti, për t'a provuar, kush nuk e ka provuar gjelin e Peqinit, shu që pa tjetër... Shive. Shive që gjelë. Ta marim aty, do me thënë gjeli këtë vit nuk do hahet. Shti bekuar si më ta... Do mere, do lire të shpi. Do mbaj dhe bile do bëj kem në një janar për të ecur në barë. Nuk do bëjmë me njërës kem, do bëjmë me gjela. Po, që vitin tjetër, kokat. Shibje? Jore, se nuk e vrasim me gjelin, po të nuk e ngordhim me. Po, qa do ha? Qo baklava. Kulaq. Kulaq. Pa të petanikun që bëjmë ne, që është? Po ti kujton, se gjeli është vetëm Peqin. Po ti se di që gjelin e ke mund mes parlamentit. Gjelin mes parlamentit? Mes parlamentit ke gjel. Që thua të jore? Êshtë bërë gjeli deputet? Se di ti? Gjo e ramën. Edhe gjel Peqinit. Ja ka jeni jo. Edhe mos bërtit ti gjel deti Peqinit, d'akord? Ho? A, ashtu. Mos bërtit ti gjel deti Peqinit. Ne kemi gjeli mu mes parlamentit, mo. Po jemur pa i është dash, mor, vla, nuk është gjel. Vla, ati gjelit ja ka vënë emrin dash. Po është gjel deti Peqinit. Por është dash, po tem. Imagino, gjeli detit ti thrasë është dash. Po, ha? Ha? Gjeli detit, tashi, dash që hajde këtu. Si u bëm, shumë, mor, si u bëm, do t'i fusim nojnë publicitet. Kuf! Sa të vëmë të marim gjelat e parë pa uritur qmimi në bursi gjelit se kanë vendosur të vit a qojnë gjelin në... Qudisi se kanë bërë dhe në baldushkë. Gjeli baldushkut. Nuk është ta që i bekuar a i baldushkut. Plus se s'kisht e kohë Lali Eri se duhet të ndisë drita, se atjeve të e bekon Lali. Futi një publicitet për mundi se sa ta qëfrim pak të gjelin tonë. Ja mirë se vini në këtë... Për dy. Sa i shpet je bërë të kote fundit, më burë. Që kur bajt e bleve gjelë në Peqin, je bërë ti një që... Bleva dy gjela. Një do të mbajnë guzhin, një do të mbajnë dhomë. E po e more vesh. Deputetet e PD-s i blokuan punimet e Komisionit e Sigurisë. Si mësi? Blokuan punimet në Komisionin e Sigurisë. Vaj, dhe në atje... Komisionin e Sigurisë pa sigurt? Gjoksin. Punës. Komisioni Sigurisë i pasigurt. Si i pasigurt. Pse? Po e pas kanë blokuar, pra. Aha. Ne presim nga shteti, tha shteti bie vetë brënda. Në banish. Nëjse, rëndësi ka ju lumshin komët.
Omë. Gjo. Por e këta kanë qenë koncert apo? Në diga nda unë. Lare në më sëtë. Lare plasë. Lare. Ta e komisionë që për bëndë e kështë. Ju lukë që i komës. Por gjithsa jeni dhe ju. Nuk është vetëm Edi Rama. Prandaj merreni seriozisht edhe këta që rin këtu dhe bëjnë shaka. Jan për gjithsa për këtë gjendje ku ka rit kuvendi. Nuk është vetëm Edi Rama. Ky është burr. Ai është burr. Ç'a doni ju këtu do? Por ai veç ç'a donte se po ju jepte terve përgjegjësi dhe vetë s'po mande gjë fare. Ti e përgjegjës, ti e përgjegjës. Unë s'jam. Unë jo. Shkon kam unë. Po më jeni. Po e peti madhin. Kush? Po nuk në mora ai që të vezë zjarin. Ha. E pesi ja kishte zënë karike në nasipit. Po pse ja mbante nasipit rinte aty? Jo, më aty ishte në krap, po ishte në kem. Po rinte në kem ose ja po të ka vëri flakën ta lëri nasipin pa karike pse? Për drasti e ke. Ha, e ai tha gjëra. Do çohesh nasip apo ti vë flakën? Tam direkt në nasip çohem un. Çohu tha se. Ti ke se kemi as nga ato bombla për të fikur zjarin. Ha e kërko. Jo se është komision sigurie dhe duhet me patjetër të ketë bombën. Jo. Jo, është të tri. A i emri ka komision sigurie, no? Siguris ka. A shtu duhet? Asë gjithë ka në prioritet që vina. Sa i shko nga rrige, e? I shko nga, i kanda e bëndë. Është marveshja për respektu të përgjithusën. I shko. Marveshja e dytë për të shenduar votën e tirë dhe jo për të konzruar më fejmë. Në më shikon. Marveshja e tretë për të lukuar korupcionën që Shqipërin e parua duke e vjedhur kjo qeveri. Dhe marveshja e katërt është për të lukuar krimin, sepse Shqipëria po shpopullohet nga korrupsioni, krimi dhe paligjshmëria. Këto janë marveshjet që shqiptarët duan. Ju doni tira gjëra, por në fakt ne ku jemi për të mbrojtur të duar shqiptarët. Ai duket se është ulur për foto. Barbar, sepse ishin ulur për nasipin. Por apo ja bëni ulur për foto. Aha. Barbar. Po bëj foto aty do ikë. Shkatroni, po kriminalizoni, po e shpopulloni këtë vend. Dhe tani e keni kthyer edhe në një ruan, këtu. Ja, po bën sikur po flet. Po bën sikur po flet që dalin foto. Nasimi. Që duket kështu si kryetar komisioni. Sa seria. Vazhdo fol. Po i thot, ha mirë, bëj edhe ti një foto. Vazhdo fol. Po ku i diet? Mo ka kot nga thirrë këtu. Kur do mbaroj këtu tiki? Kush? Po flamuri atë mbaroj flamuri tiki, Nasimi tiki në shtëpi apo? Aha, po më po. Si u bëm kështu? Pastaj do ikë edhe ti me këta të PD-s. Po si kanë çuar dy roje më dy Komision sigurie, mos ketë dy roje, dy gardian aty, ta marrin as flamurin ta nxjerrin. Po roja të ruan. Po roja ta nxjerrin jashtë mos zotri siç e nxorën parlament që i bën 7 kështu 8. Është emri ai që të ruan. Ah, thjesht është ideja. Roja frika ruan vreshtin tha. Nuk ruan vreshti frikën. Ta morë vesh. Ha. Të dyja PD-t janë me të njëjtin propozim. Po prandaj të pyton, thash mos ke ikur dhe ti të bëj linë tre? Unë që më shikon? Unë jam këti nga kjo e Saliut. Nga kjo e Saliut? Ike dhe ti? Apo ike ti i pari pas e iku bashkë i dyti? Erdi pas me e se kishte një takim me Taulantin. Fili takimin me Taulantin, mos erdi. E për qa shkuat? Për zhbërjen e marrëveshjes e emigrantëve. Dy grupimet e Partisë Demokratike kanë goditur në gjykatën kushtetuese marrëveshjen mes qeverisë shqiptare dhe asaj italiane për strehimin e përkohshëm të emigrantëve në zonën e Leshës. Ankimimi i parë është depozituar me firmën e Lulzim Bashës, i cili ka shfrytzuar të drejtën që kushtetuta i jep që të vendosë në lëvizje gjykatën si kryetar i Partisë Demokratike. Ankimimi i dytë është dorëzuar nga deputetët e grupit parlamentar demokrat, të drejtuar nga Sali Berisha, Gazmend Bardhi dhe deputetët e Partisë Lirisë. Sipas opozitës, kjo marrëveshje bie ndesh me kushtetutën pasi nuk është marrë më parë plot fuqia e presidentit për të negociuar draftin. Au, e të mesh. As gazi nuk i do. Pse njëra bie ndesh me kushtetutën, tjetra nuk bie ndesh? Se është e Saliut njëra është e Lulit është tamam, është e rregull. Se Saliut prish punë sa është non grata. Do am vis. Do na i bësh. Do na i bëti, diet i bëra unë. I bëj. Unë dua dy vjezërjas, dua dhe tre vudi.
Mundi, fundi një publicitet sa t'ja skuq pak. Zjat e pak, se do t'i skuqi shumë. Mi skuq mirë. Mi kisha bërt mira, ma? Lumë që duart. Rovsh. E, edhe thoni ju për saj pse i kot i kishim tarë. Ja. Kot fare. Kot i kishim, ja, këtu. Pezën e kemi. Putit i kemi. Sepse i kemi. Ja, pu... kot. Mos t'ikni në Gjermani, o zotri. Dhe tha mirë kretarim. Ati në Gjermani, tha, nuk do t'kapni do t'fundin e muajt. Me lekë, se që dhe t'kapni. Me lekë, tha, zotja dil një do t'a dhe në fund muajt. Në bot të bësht... Priste mendja. Ure, sa do marri në Gjermani? Pa, i menja... Kam unë një shok. Ha. Ka ikur kështu, për qef më jo, se kishte nevojë. Dakor, ca merr? A i menja 2000 euro. 2000 euro. Do paguaj shpinë 500 euro? Jo, nuk paguan, ja paguaj në atat punës. Nja 200 euro paguan. 200 euro? Pa. Do haj nja 200-300 euro? Të ngranet piri ka nga restoranti aty ku punon, ja, ja pin ata. Vazhda, vazhda. Do hedhi lek në Tallavaj? A, në Tallavaj, po. Aty e... Aty e gring, sa e vjen në Shqipëri? Nuk të din... Vetëm merë. Kurse në Shqipëri... Këtu ma... Nuk e fillon muaj fare. Fare. Bile këtu edhe kur e mbyll me shumë borxhe. Sa muajnë tjetër e nis me borxhe, që të lash të borxhe që ke... Por nuk i lanë dot dhe vazhdo po me borxhe. Edhe këshu... Të vej ku të vej. Si më tha... Kisha një shokun këtu para Jane-it, që iku në Amerikë. He. Tha vla këtu është e vështirë, tha kur e nis nga zero. Po, avash rritesh ta. Po, qa po thua, i dhashmo, ne në Shqipëri ngelim në zero. Ne ngelim në minus, mo, zero. Ata se diskutojmë. Ata ne e nisin nga zero për të arritur diku. Pa. Ne e nisim nga minusit, shkojmë të zero. Po, ne nuk shkojmë dot në zero. Ngrem dot kokë, mor zotri. Jini më mirë këtu. Nuk i shikon këto ramas. Por e gjoni këtu. Halin e ka aji që tje plek borgj. Pa. Kështë ti që i mero. Mos e brime një fare. Ti e bën gjumin e hal. Aji ka halin, që keni ju? Ju me borgje jeni. Për të lari keni. Ja, djo, djo. Nuk fjetë kote. Ne do që ndrojmë këtu në Shqipëri. Veni vëndit, dhe në kohë duhet a bëni një logarinë për para se të mendojnë për kitë. Sepse logaria nuk bëhet pjesht në sa t'japin atje, sa t'japin tu, po bëhet sa të ngele atje në fund mui dhe sa t'ngele. Atere duhet bërë logaria, sa e në taksat atje, sa e në taksat tu. Sa është qera e shpisa atje, sa t'kushton të kurime prindrit. Sa është transporti atje, sa është tu. Sa janë sigurime shëgjërore dhe shëndetsore atje, sa janë këtu. Mos arroni dhe atë dhe që a ka të njëri atje që ka kohë me ullë me pi kafe me ty, apo s'ka dhe këtu, a bot më bet më mirë tu, apo bot më bet më mirë atje, dhe logaria në fund del që edhe financiarisht, edhe nga ana e gjendjes humorit, ka filluar të dali barazim këtu, po të dali edhe më mirë më sa vitesh në turizm këtu më. Që që mos shkoni në Gjermani, se iku një shoku im në Gjermani me 2-10 ka 30.000 euro në bank, dërsa unë këtu me 2-10 shpia me qera në Gjermani. Bë! Mi keni e fritur mëndjes, mo. Me 500 euro maksimumi. 500 euro, këtu roga 300.000, shpia 550 euro, me më këshu këte nga astiri. 800. Këmë që astiri, asë në freskë se gjendot me. Ku gjendë 350, ke 500, 600, 700, 800, dhe 1600 kam parë. Kjo pra është mirë qenja. Da në të mirë një veshat zit ju dhe shkoni lini kokën anë e në Gjermani kokë. Ej, lodhë unë jande. Do, pyesim popullin. Ta nëzirim sonin pyesi popullin. Por e vërtet se populli ka qenë dhe Gjermani më shumë. Që mendim ka? Kryeministri Edi Rama u thot shqiptarëve mos shkonin në Gjermani sepse në fund të muajit atje nuk ngel gjë në xhep. Fare. Po këtu në shqiptarëve çan ngel në xhep në fund të muajit? Kjo është pyetja për sot në Fake Off. Tu akoma më keqesh. Është më keq këtu, a? Kam më keqesh. Po ku ngel gjë në xhep? Sepse çmi rrogat janë vogla. Çmi më të larta, e s'do ngjelet më aty. S'ka as ngjelet, por keq sa në Gjermani shumë më keq bile. Sot më duket se ka ardhur dita dhe në Amerikë, ku do që t'i esh, si punon, ashtu i jep. Nuk ka më që ngele lek, ngelen vetëm me mënyrat të tjera. Kam jetuar 30 vjet në Greqi. Si është?
Si është dhe Greqia, ka rënë shumë, ka ato të vetat, qerat janë shumë të shtrejnë, shtrejnëta, jeta është bërë shtrejnë, por supermarketi në Greqi me këtu është si nata me ditën. Çmimet këtu janë shumë të shtrejnëta se sa atje. Edhe atje janë rritur, por në krahasim me rrogat atje e përballojnë njerëzit. Këtu është shumë vështirë ta përballosh. Dakor, por në fund fare ju ngel gjë për të akumuluar, për të hequr veç? Këtu. Jo, atje. Atje. Jo, kishte vite që kishte marrë fund ajo gjë. Por të paktën, jetën e bëje normale, nuk ngelej, por nuk të mungon të gjë. Vëllaj, si që ka rrë të rëzë, jadhe këtu, s'ngele të asi lek. Edhe këtu s'ngele lek, e? Jadhe një dhëndër të voglin që kishte tani unë, iku në Gjermani. Iku në Gjermani. Ishe punë ju. Në vuaj. Edhe mirë në bet, edhe keq në bet. Ke diskutuar në njerë për shumëll me shoqërinë, me familjen që ti ki jashtë në kjo vënd se këtu s'pa ka mundësi të bëj para ose ku t'jun? Po, kam diskutuar, po s'pa ne ju me ikë. Po këtu ja del? Hajtë më? Gjusa. Punon, me punë, me shkollë, po. Të ngelin lek, ruan, ke mundësi të ruash? Jo. Po këtu sa lek në ngelin neve, me rogat që kemi? Rratë me punu sa dush. Me punu sa dush e prap nuk ngelin lek në gjepë? Sa dush e prap ngel. Angel sa dush, eh? Po. E po rrim dus, po ikim atje pra. Po pse po ik? Kush ta dik? Ktu çan angel neve. Guri ron në vend vet. Thot populli. Guri ron në vend vet. Po. Kështu thot populli. Shihim fjalë e popullit. Ma shvul. Njeriu nuk ka ngop. Edhe ata që kanë lek, çka? Ata duhet të bëjnë për shkakun ka bën një biznes. Kam dëshirë të bëj 2, 3, 4, nuk ngopet njeriu. Nuk ngopet. E mafë prisha. Njeriu e përqyshë është mesatarja. Me qenë mesatar, me qenë në ngrënjën e ushimit, mesatar, me qenë pasurni, mesatar në bisedë, mesatar në veprime. Ato që i kanë qenë gjithmonë mesatar, kanë fitu. Njerëzit e burëran, mëshime ka për ha, janë bërë gjithë. Edhe pasaj? Po, edhe dalin për gjira pasaj, se shkanë punë nuk bëjnë, po dalin për gjira se tresim ushimin. Po pse më tres ushimin, didim hapak? Hapak? Hapak. Rama i drejtojë shqiptarëve dhe i thotë, kot që shkoni në Gjermani, se në fund muajt nuk ju ngel gjën xhep. Po. Po këtu. Këtu, në rast se s'ngel atje, këtu të shpon xhepat. Do të kemi xhepa fare. Gabi. Do të kemi filluar t'i bëjmë modelet e xhinsave pa xhepa, më çit duam. Përdorim karta. Karta bosh. Plot. Po. Kartia jote na i ka mbushur se po flet keq tani në fund. U po flas keq. Ti po flet keq. Po ti çna e nxino? E kujdes. E di shke? Bulli nzim pra njerës. Ja. A ti bëjmë që për qeshur. Për qeshur? Pa. Që së bëjmë dherë tani për qeshur në? Ja. Ja. Ajde me goni me gjevon. Goni me gjevon? Pa. Që u këthëja në? Shive. Jam visur për rrugë. Që nga rrugës? Do shkojnë në Vlorë dhe... Natyrisht, kur u tëtër vetën është që problem. E pa thua, do ndrosh një fjallë, do ndrosh një halë. Dhe nuk ka gjë më të bukur se sa të kesh me vete një shok, një mik, një vëlla, i cili përveç të tjerave thot që nuk të le unë pa muhabet. Unë ju sugjeroj, meni gjithmonë një shoqërues me vete, kudo kulloni. Dhe jo më që të keni fatin e mirë, të keni një të tillë si që kam unë. Kuro, vetë muhabet, bërë. Ma i bëm vetë Luan Roli. A, sa konkret është dhe kur fle? Po, fli e gjithë. Aktorët e mjës kam brirë mba. Mira, biri nënës, fliti sa më shumë, se të do atë dhe u nesër të paljumë. E? E ka knaqër gonin me muhabet gjithë rrugës. Jo, ja, ashtu, ja, ashtu, ashtu fjetër kohë. Dhe e ka këtë hujqë të keqë. A? Gjithë dhe si... Se na pyesni të na shkruani më po ku është goni me xhevon, ku është goni me xhevon. Ja në rrugës duke ardhur. Thjesht ka zën pak gjumi xhepon edhe. Sa të zgjohet xhepo edhe. Sa ta zgjojmë do ikim ne dy se fle ky. Vetë të fle unë. Me që e, me çera fjala. Doin tonë. Drejt fundit jemi. Ha. Do flesh ti? Ti fusi një gjumë. I kfut ja një gjumë, a? Ta mbyllun apo do rish edhe ta mbyllim? Ha, ta mbyll, hajtë ta mbyllim shpejt. Hajtë ta mbyllim shpejt e shpejt, që pastaj të fleshim, vim mbulojun, se si dietën. Jo vetëm xhevo. Ja na mendoj një sftot. Natën e mirë dhe shihemi nesër përsëri. Natën e mirë.